Zani Çaushi arrestohet dhe sigurohet në dhomat e para burgimit të drejtorisë së policisë së Tiranës. Bashkë me të janë arrestuar edhe 3 persona të tjerë. Sipas burimeve të Ministrisë së Rendit Publik, ngjarja ka ndodhur në orën 4 të mëngjesit të sotëm. Sipas burimeve nga Vlora, operacioni për prangrosjen e të kërkuarit nga policia Myrteza Çaushit ka filluar dje pas dite rreth orës 17:30. Sipas burimeve nga policia e Vlorës, që realizoi arrestimin e bushëm së bashku me forcat e ndërhyrjes së shpejtë, 4 persona të armatosur dhe të maskuar kanë shkuar në fshatin Mifol 20 km në afërsi të Vlorës. Pasi kanë marrë peng shtetësinë Eleko Janku, ata kanë plagosur me armë dhe qytetarin Agron Janku. Të lajmëruar nga banorët e fshatit, forcat e policisë së komisariatit të Vlorës janë ngritur në alarm dhe kanë hartuar operacionin së bashku me forcat speciale. Pasi kishin kaluar 4 orë nga dita e sotme, gjithnjë sipas policisë kanë mundur të kapin 4 autorët, të cilët udhëtonin me 2 mjete, një tip furgon patarga, që rezulton të jetë marrë me dhunë në fshatin Zvërnez disa përfaqësuesve të kishës katolike, 4 ditë më parë dhe një autovetur tip Lancia patarga. Ata ishin 32 vjeçari Sokol Lala nga Memaliaj, 20 vjeçari Vani Balliu nga Mëkati i Vlorës, 20 vjeçari Armando Qirjo, po nga ky fshat, i dënuar një herë më parë dhe 30 vjeçari Myrteza Çaushi nga Lagja Çole e Vlorës. Nga kontrolli pas arrestimit në flagrancë, policia ka sekuestruar një granatë hetëse kundër tank, 3 automatik Kalashnikov dhe një sasi municioni. Me njëherë pas arrestimit, duke qenë se të ndaluarit rezultonin të ishin persona me rrezikshmëri të lartë, për arsye sigurie gjatë orëve të mëngjesit ata janë transportuar urgjentisht për në Tiranë. Myrteza Çaushi ka qenë një herë i arrestuar në akuzën e krijimit të bandave të armatosura për ngjarjet e marsit të 97-s në Vlorë, ku i atribuoheshin vrasje gjoba, grabitje, përdhunime dhe armbatje pa leje. Gjykata e faktit të Tiranës e liroi zanin me 21 mars të këtij viti, pasi e dënoi me kohën e para burgimit vetëm për akuzën e armbajtjes pa leje. Pas kësaj zani qëndroi në Vlorë, ku më pas filloi edhe ndërtimin e një plazhi privat në Zvërnec, por nuk do të kalonin shumë dhe 2 muaj më parë nga një përplasje përgjakshme në kompleksin Vlora City, mbeti i vrarë shoku i ngushtë i tij, i njohuri me pseudonimin Luciano dhe 2 persona të tjerë me mbiemrin Sheu. Zani, sipas policisë, mbeti i plagosur dhe pak ditë më pas policia e shpalli atë person në kërkim. Pas kësaj u vra dhe i vëllai i tij, Lefter Çaushi, dhe disa prej pjesëtarëve të tjerë të asaj që u cilësua banda e Zanit. Për Zanin ka filluar nga sot përsëri kalvari i problemeve me drejtësinë. Ai duhet të mbrohet tashmë jo vetëm nga akuza për 2 vrasjet e para 2 muajve në Vlorë, por edhe për ngjarjen e mbrëmshme kur u mor peng një person, u plagos një tjetër dhe ai u gjend përsëri me armë pa leje.